Urdhri Sovran Ushtarak i Maltës, i njohur gjithashtu si Kalorësit e Maltës, nuk është thjesht një rend fetar katolik me gati 1000 vjet histori. As nuk është thjesht një organizat ndihme humanitare me buxhet shumë milion dollarësh, me operacione që përfshin kampe refugjatësh dhe programe të ndihmës ndaj fatkeqësive në rreth 120 vende anëmban botës. Është gjithashtu një komp sovran, me statusin e vëzhguesi të Kombeve të Bashkuara dhe kushtetutën e tij, por në mënyrë të pazakont, pas një tokë. Ajo lëshon targa makinash, pa pasur rrugë për t'i ngarë ato, dhe vulat, monedhat dhe pasaportat e veta. Kalorësit filluan si një urdhër kalorësiak në Jerusalem, rreth vitit 1099, dhe judha arkipelagu Maltez në 1530 nga mbreti Spanjës. Napoleon Bonaparte i detyroi kalorësit të largoheshin nga Malta në pushtimin francez të vitit 1798, dhe këto ditë urdhri ka selin e vetë në Rom. Daniel de Petri Testaferrata, presidenti i urdhrit me bazë në Maltë, i tha CNN-it se vetëm rreth 100 nga 13500 kalorës, dama dhe kapelan të shpërndar tani në mbar globin, jetojnë në arkipelagun Maltez. Pasaportat e para u lëshuan nga urdhri Maltës në vitet 1300, kur diplomatët e saj u dhëtuan në shtetet e tjera me dokumente që vërtetonin rolin e tyre si ambasador. Pas luftës së dytë botërore, përdorimi pasaportës diplomatike mori karakteristika të pasaportave të përdorura në vende të tjera. Sot janë vetëm rreth 500 pasaporte diplomatike në qarkullim, duke e bërë atë pasaportën më të rrallë në botë. Pasaporta e kuqërremt e urdhrit është e rezervuar për antarët e Këshillit Sovran, të drejtuesit e misioneve diplomatike dhe familjet e tyre. Ajo është e stolisur me gërma të arta që tregojnë emrin e organizatës në frëngjisht.